se kur jemi tek çështja e kushtzimit ose jo të Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, ka qëndrime të ndryshme të partive politike nëse do të bëhet një gjë e tillë ose nëse nuk duhet bëhet fare një gjë e tillë. Por megjithatë nga opozita pavarësisht rrethanave se si do ndodh në fund procesi, ata kritikojnë qasjen që nga fillimi të kryeministrit Kurti për mënyrën se si u qas dialogut dhe problemet të diskutimeve me Serbinë. E që normalisht si pas opozitës do duhet të përfundon të me njoje reciproke, po tash po përfundon me qështje të kushtëzimeve, qoftë edhe për një antarësim në një prej organizatave ndërkomtare, me gjithse të rëndësishme si që është Këshilli i Evropës. Në vazhdim do i ndjekim disa prej deklarimeve të partive politike sa i përket kësaj qështje, do shkojmë në marketing, me pasaj pikrisht për më shumë rreth kësaj çështje dhe të tjera, do diskutojmë në studio me deputetën e lëvizjes vetëvendosje të partisë në pushtet, zonjën Fitore Pacolle. Ne shohim si përgjithësi të kësaj qeverie dhe mos të ketë do një loj e cila neve në këthene disfavor të marrës e obligimeve të reja si që është marveshja e dëmshme e Ohrit e cila për shumë gjatë do të në rrien bi qaf edhe do të ketë problemet të mbranshme. Dhe më thonë, kjo është ajo të cilë ni e kemë shpërfaqë edhe si arsyshmëri që njëra se si është silë qeveria kurti në dialog ka marrë konsekuenca shtesë edhe dëmtim të madh në ecjen tutje të Republikës së Kosovës. Ç'është e vërtetë ta tashmë ky është dështim i radhës si qeverisë Kurti ku na sjell para situatës që Kosova, institucionet e saj të sankcionohen dhe në këtë relacion përveç aspektit ekonomik që kemi qenë në sankcione, tashmë kemi edhe kurzime nga faktor dhe partner strategjik. Kurzime të cilat nuk i kemi pasur asnjëherë në jetën dhe zhvillimin e Republikës së Kosovës deri më sot. Ky draft status i asociacionit që na servon qeveria Kurti me 3 vjet negocime me faktorët relevant nuk është asociacion, është më shumë se asociacion, është autonomi e cila realisht për ne është e papranueshme. Pa morë parasysh në çfarë ingranazhi juridik kalon, ne si grup parlamentar, si Parti Demokratike kemi thonë mendimin tonë të shkruar dhe publik që këtu nuk mund të pajtohemi me këtë draft kështu si ç'është dhe kështu si po e trajton qeveria Kurti. Unë mendoj që është pa drejtë parashtrimi edhe një parakushtit për antarësimin e Këshillit të Evropës. Ka qenë një mundësi e mirë për shkak të suspendimit të Rusisë dhe tash të pikrisht për shkak të kësaj ne Kosova ka bënë një konsens. Konsensioni është konsensioni e faljes së tokave të manastirit të Deçanit për Këshillin e Evropës, ndërsa nëse kërkohet edhe një konsension tjetër, një asociacion me kompetenca ekzekutive, është tepër për një Këshill të Evropës. Çka duhet jep Kosova atëherë kur kërkon të jetë pjesë e NATO-s ose pjesë e Bashkimit Evropian, do të kemi më se çka. Opozita sfore ka humbur rrugën në barr dhe çdo vendim i cili po mirret në favor të Kosovës atyre po i duket shumë problematik. I kemi pas dy fazat për Këshillin e Evropës dhe të dyat kanë qenë të suksesshme. E tashmë opozita bën zhurmë se si duket edhe i vjen edhe mirë që mund të ketë ndonjë presion tjetër për të qenë edhe ndonjë kusht i ri dhe zakonisht dalin me kritika të pasqena, të cilat në kohën e tyre asë nuk është bërë liberalizimi vizave, asë nuk është hyrë në fazën e partë Këshillit Evropës, fazën e dytë, tash do të kemi edhe fazën e tretë. Pra, unë mendoj që opozita i ka këtë kritika boshe dhe mendoj që janë kritika shumë pa vend. Kur jemi tek çështja e komunikimit me zotin O'Brien, nuk kemi detale, por për atë sa po e shohim në opinionin publik, mendoj që është përfolë shumë që mund tjetë edhe kriter asociacioni për të qenë pjesë e Këshillit Evropës, mendoj që është e padrejtë. Për Kosovën që tjetë si kriter i ri shtesë, që në fazën e tretë ne të futemi.